Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Sot është një ditë speciale për Loredanën. Artistja e njohur shqiptare, e lindur më 1 shtator 1995, sot feston ditëlindjen e saj të 27. Loredana Zefi është nga artistet shqiptare më të suksesshme në botë. Karriera e saj muzikore shtrihet me Zvicrës dhe Gjermanisë, aty ku disa herë është shpallur artiste e vitit duke thyer rekorde. Lori është nënë një vajze me emrin Hana, e cila erdhi në jetë nga lidhja e saj me reperin Mozik. Dyshe edhe në fund pas dy tentativave për të rregulluar raportet, ndërsa kanë sjellë disa projekte muzikore së bashku. Në mesin e urimeve të shumta për ditëlindjen e saj, ishte një që dikush nga familja i uroi duke zbuluar një foto të rrallë nga femijeria e saj.